Ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski nuk do të japë dorëheqje dhe nuk ndjen përgjegjësi për arratisjen e ish shefit të DSK-s Sasha Mjalkov. Ai thotë se të gjithë sektorët e policisë kanë kryer detyrat e tyre në kohë dhe sipas përgjegjësive, ndërsa dorëheqje tha se duhet të jepet vetëm kur konstatohen lëshime ose mosveprime sipas obligimeve. Unë do të theksoj se për të ndjerë përgjegjës do të thotë se duhet të bëni lëshim me qëllim ose mos të veproni lidhur me këto orientime që janë dhënë. Si pas kronologjisë në ngjarjeve, e dini se MPB vepron me njëherë pas marrës informatave me gjitha masat që posedojmë. Ne duhet të kërkojmë përgjegjësinë në mos eksistimin e sistemi të plot, derisa nuk regulot sistemi dhe derisa kemi lëshime kaq serioze në sistem, atër gjithsesi se do të kemi edhe rastet të tjera të ngjashme si kjo. Ky duhet të jetë alarmi fuqishëm të konsolidohet sistemi. Spasovski tha se ka qenë në mënyrë të rregullt në komunikim me prokurorën Vilma Ruskovska dhe janë përgjigjur çdo kërkesë të saj. Ai tha se policia nuk mund të veprojë jashtë vendimeve që shqipton gjykata dhe se masat e vetme që ishte marrë ndaj Mjalkovit ka qenë paraqitja në gjykatë. Vendimi për paraburgim shtëpiak ishte dhënë të dielën në orët e vona të pasdites, ndërsa paraprakisht ai tha se është parë duke hyrë në hotelin familjar, prej ku më pas kanë dalë tre automjete, të cilat nuk ishin kontrolluar. Rrethorës 14:45 nga drejtimi Mepsos drejt Hotel Meriotit është vërejtur Mjalkovi me një person të gjinisë femrore dhe tre meshkuj duke hyrë në garajet në toksore. Rrethorës 15:05 minuta është vërejtur dalja e tre automjeteve, por nuk ka mundur të konstatohet nëse edhe Mjalkov ka qenë në veturat cilat janë drejtuar në rrugën Slavejko Arsov që ndodhet poshtë rrugës Todor Aleksandrov. Në gjithë këtë periud, kishtë të vendosur a ekipe polisore rreth hotelit Meriot dhe objektit në rrugën Todor Aleksandrov si dhe në dalje të qytetit të Shkupit. Spasovski fajnë ja hodhi sistemit për shka tha se duhet të bëjë ndryshime, ndërsa për këtë rast kërkoj sqarimet të detajuara edhe nga prokuroria dhe nga gjykata. A i shpreti bindur se Mjalkovi ndodhet ende brenda shtetit dhe nuk ka kaluar kufit, por këtë bindje ka vetëm në bazë të analizave dhe informacioneve që posedojnë. Për këtë rast, në bisedë informative janë ftuar 10 persona, ndërsa janë bërë kërkime në 4 banesa. Spasovski tha se kërkimet për Mjalkovin vazhdojnë në çdo moment dhe po shfrytëzohen të gjitha mekanizmat në dispozicion për zbulimin dhe arrestimin e tij.